nisur vjelja e ullirit dhe tashmë është kthyer në tradit që ky proces të shoqërohet edhe me fest. Laureta Roshi është në lidhje të drejtë për drejt nga Kurjani i Roskovecit dhe do të mësojmë më shumë rreth prodhimit të këtij viti, por edhe festës që zhvillohet atje. Të përshëndes, Laureta. Sa nga minutat e prag fillimit të festës e ullirit në kishën e Kurjanit në bashkinë Roskovec, qarku i fjerit. Edhe ka përkuar kjo me shumë pranitë të rime, nxënësve të shkollave, banorët e zonës kanë organizuar një panajir, dhe e gjithë kjo ka sjell edhe pjesën e pranitë së banorëve në retinat e një monumentit kulturës që është kisha e Kurjanit. Bashkia e Roskovecit në protokollin e festës padyshim ka vendosur si të ftuar nderi presidentin e Republikës Bajram Bega, i cili pritet për pak minuta të jetë i pranishëm edhe në këtë festë ullirit në Kurjan të Roskovecit. Dihet që qarku i fjerit është 20% e sipërfaqes së tij është mbjell me kulturën e ullirit. Jemi në periudhën më të mirë të vjeljes së ullirit që ka nisur dhe sipas fermerëve është një sezon i mirë. Ka një cilësi të vajt bio dhe janë 60 fabrika në qarkun e fjerit pra që kanë filluar nga puna për të marë prodhimet e para që po vilen dhe po shndërohet pra në atë të njohurin vaj i virgjër, vaj i bio, vaj i ullirit të zonës, i njohur për cilësit e mira dhe për shkak të rrezatimit diellonë të gjithasinët, por edhe për kultivimin e ti vetëm me plera organike. Duke që në Kurjan është kthyer në një fest tradicional është i 6 vit që festohet dhe kthehet në një fest popullore duke bërë pjesë të tij edhe panajiret. Unë ju kam dërguar disa nga planet e para që po përgatitet festa tani, ndërkohë që kanë mbaruar maratona e shkollave të mesme, një maraton vrapi nga qendra e Roskovecit deri në afërsi të kishës së Kurjanit, nga shkollat e mesme të rinj që kanë vrapuar në një maraton popullore dhe vim këtu pra në mjedisin e kishës së Kurjanit, në këtë monument kulture që është në majën e kodrës së fshatit Kurjan dhe kemi një pamje prallore rreth e qark, jo vetëm kodrat e mbjella me ullin, por edhe liçeni i Kurjanit dhe gjithçka që i takon, një moti të mirë vjeshte, me ngjyra vjeshte, por edhe me një prodhim të lartë ullirit. Laureta, e the edhe më herët që ky vit është i mbar, prodhimi është në sasi dhe cilësi i mirë, por kjo fest që tashmë është kthyer në traditë, a shërben edhe për takime ndërmjet aktorëve kryesorë që i kanë interes dhe ngrihen çështje sa i takon tregut, mënyrës së përpunimit, standardeve për prodhimin e vajit të ullirit dhe të tjera çështje si këto? Në fakt, pyetja juaj është shumë cilësore dhe në tryezat e pritjes së panajirit janë vendosur disa bileta edhe me sipërmarrësit e zonës, të cilët do të qëndrojnë aty për të vendosur kontakte me të gjithë të ftuarit që janë edhe nga dhoma e tregtisë së fjerit dhe nga të gjithë elementët e tjerë për të bërë jo vetëm këtë pjesën e kontaktit, por tashmë edhe fabrikat që janë me kredi të buta për fermerët, janë fabrika bashkohore. Unë i përsolla dje fabrikën nga zona e Peshtanit, ku janë programet kompjuterike të cilat përcaktojnë edhe kohën e bluarjes së ullirit, jo vetëm pastrimin, edhe shtrydhjen për nxjerrjen e vajit, por edhe gradën e aciditetit të vajit ullirit. Pra ekspertët janë treguar shumë pozitiv në këto zhvillime të fundit. Shqetësimi fermerëve është pikërisht ajo që ju pyetët, se si do të ndërhyjë si rregullator shteti për të ruajtur një çmim. Ndërkohë që vaji ullirit në këto dalje, në këto vjelje të para, po ruan çmimin e një viti më parë, por ju kujtoj që një vit më parë prodhimi nuk ishte kaq i mbar për shkak të thatësirës dhe elementëve të tjerë. Në këtë vit, në këtë sezon të vjeljes, fermerët kanë parashikuar një prodhimtari më të mirë, më të lartë, por thashë edhe një vaj më cilësor për shkak të rrezatimit dhe për shkak të mos përdorimit të pesticideve në trajtimin e rrënjëve të ullirit. Laureta, gjithnjë e më shumë po rritet kërkesa për vajin e ullirit, shoqëria tashmë është ndërgjegjësuar për vlerat që ka, por kryesisht prodhuesit e ti në fjer e çojnë për tregun vendas vajin e ullirit, apo janë hapur tashmë mundësit edhe për eksporte? Në dy vitet e fundit bëhet një eksport individual, përveç eksportit që është nga firmat që janë të licencuara, fermerët kanë krijuar kontaktet e tyre me Italinë dhe me Greqinë, që e kalojnë vajin bio, pra vajin e sapo nxjerr nga fabrikat. Si që thonë edhe vetë fermerët, kjo është një zgjidhje shumë e mirë, krahasuar disa prej tyre janë kthyer nga emigracioni i Greqisë, ku jo vetëm kanë punuar si fermer në ullishtet e vendit qing, por kanë parë edhe tregtimin e vajit ullirit në këto cilësi pra që po prodhohet sot vaji ullirit në këto zona,
është një produkt i certifikuar tashmë edhe për cilësinë e fabrikave që po e prodhojnë. Janë fabrika bashkëore me programe kompjuterike që masin aciditetin e vajit, kohën e përpunimit dhe gjithçka që i takon një produkti bio vaj i ullirit. Po shtohen plot nacionet me ulli nga viti në vit apo ende ka nevojë për mbështetje nga strukturat përgjegjëse për fermerët? Nga drejtoria e bujqësisë në Fier ka marrë nga zoti Ladi Pashaj ka marrë një informacion shumë interesant që vërtet në këto dy vitet e fundit nuk janë subvencionuar mbjelljet e fidanëve të rinj të ullirit, por subvencionuar nafta për produktin për punimin e tokës për të gjitha shërbimet që i bëhet kësaj sipërfaqe, sepse të dhëna zyrtare tregojnë që 20% e gjithë sipërfaqes bujqësore dhe kodrinore të mbjellë me rënjë të ullirit në shkallë vendi është në qarkun e Fierit. Mirë, Laureta, të falenderoj për këtë bisedë që ndam së bashku, uroj që të jeni të gjithë aty bashkë për të festuar këtë ditë, që është vërtet e bukur dhe besoj që do të shërbej për gjitha ato çështje që ne edhe i parashtruam.